Mirëmbrëma dhe mirë se vini në minutat e këtij emisioni të përjashtëm sportiv këtu në televizionin Adrianet. Këtë vit shkollor në shkollat tona të sistemit të arsimor para universitar nisi dhe programi i ri Sporti në shkolla, një platformë kjo e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit me synim fuqizimin e komponentëve të edukimit fizik në kurrikulën mësimore, si dhe për një edukim dhe qasje më të madhe të rinisë shkollore me kulturën fizike. Por si është implementuar në praktik kjo platformë e re? Cila është pesha që ka marrë lënda e edukimit fizik këtë vit? Dhe ç'impakt pritet të sjellë kjo platformë e re në shëndetin e brezave shkollor? Pikërisht për këto argumenta do diskutojmë në këtë emision, ku të ftuar kam dy mësues dhe kuadro të edukimit fizik në dy shkolla të ndryshme të Durrësit. Pikërisht me mua në studio janë Rolanda Meça, mësuese edukimit fizik në shkollën 9-vjeçare Vasilziu. Mirëmbrëma Rolanda dhe të falenderoj që jeni sonte në studio, si dhe Adrian Dedja, mësues i edukimit fizik në shkollën 9-vjeçare Nën Teresa. Mirëmbrëma Adrian dhe të falenderoj që jeni sonte në studio. Adrian, po e nis bisedën me ju, si është pritur nga mësuesit e edukimit fizik kjo platformë e re, sporti në shkolla, dhe si po gjen zbatim praktik konkretisht në shkollën tuaj? Atëherë, shikoj Monant, aktivitetet fizike në shkolla dhe jashtë tyre kanë ndikime biofiziologjike në shëndetin tonë dhe të fëmijëve që ne stërvisim apo mësojmë. Natyrisht, dua të dal ke koncepti gjër i edukimit fizik në ditët e sotme. Kjo fjalë pra, rëndësia, pesha, kuptimi, dukurit, konceptet bazë të këtij termi sot janë më shumë se zhvilluara se asnjëherë tjetër. Dhe do desha të thoja që normalisht ndryshe nga çdo herë po punohet në mënyrë intensive me rritjen, përpunimin, zhvillimin e brezave për sa i përket të gjithë komponentëve të edukimit fizik. Duke filluar që nga faza e rritjes, zhvillimit, formimit deri tek përfundimi i maturave apo i mini maturave, të cilat ushtrojnë këtë aktivitet, domethënë tashmë jo më me 2 orë në javë, por me 3 orë në javë. Çka do të thosha që është ideale për rritjen dhe zhvillimin sa më të shëndetshëm të brezave. Fal, doja të bëja një ndërhyrje për ta mbështetur më tepër fjalën e Anit. Ky ndryshim ka në një moment të duhur. Pse po them në një moment të duhur? Sepse nuk e di a e keni vënë, domethënë po fëmijët po përhapet shumë obeziteti. Pse po përhapet obeziteti? Sepse fëmijët janë kushtozuar shumë përpara internetit, do me thonë, rrinë, kalojnë një kohë shumë të gjatë në kompjuter. Një arsye tjetër, një faktor është edhe mënyra e ushqyerjes. Një faktor tjetër, do me thonë, që ndikon shumë tek obeziteti, është edhe mos pjesëmarrja këtyre fëmijëve, mos marrja me aktivitet fizik. Se çfarë ndodh? Edhe në ato raste kur fëmijët dalin me familje, i hypin makinës, zbresin në një, ullin në një lokal, një limonat çfarë më të marrin, kthehen. Kjo është shëtitja fëmijës. Do me thonë, ka hik, ka ndryshu ajo koha kur dojtë hecim gjiro aq më tepër, që ne kemi favor, që jemi një vënd bregdetar, që kemi mundësi, do me thonë, bëjmë gjiro bregu detit në plash, ose bregu detit tek Volga, gjo që është shumë e pakët, do me thonë, për... Atër, Adrian, çfarë ka ndryshuar konkretisht në kurrikulën e lëndës së edukimit fizik në shkolla? Atëherë, lidhur me platformën e re të edukimit fizik, është një proces që thash dhe më lart, i madh dhe i gjerë, gjithë përfshirës, njësër zërash apo komponentës që në raport me përsa i përket mësuesit, pedagogut, mësuesit lëndës edukimit fizik, prind, fëmi, dhe më dhe një proces i gjerë i lidhur me së njëri tjetrit, i cili do një loj afrimi të gjithë sferave që përfshihet në këtë loj aktiviteti. Unë jo më larkë se rreth një javë, do të thoja, arrita të dalë në konkluzione reale dhe fikse përsa i përket kësaj platforme të re. Sepse, presupozohet, erdhën udhëzimet. Ne filluam të japim ato orë mësimi shtesë për këto fëmijë dhe për këto rritur këto breza.
Po që ndolli, rasti konkret, në shkollën që unë punoj, personalisht, përbëhet nga gjithsej 657 nxënës. Pra nga ky numër total I referohemi përqindjeve 100%. Nga këto femra 320 dhe meshkujt 337. Si rëdhoj e testeve dhe mini testeve që ne aplikojmë përsa I përket edukimit fizik, në bazë të referuar platformës së re, sepse nuk mund të improvizojmë dot apo të shpikim teste, testet janë po të njëjtë. Pra kanë rrugë të gatshme. Absolutisht, dhe në bazë këtyre testeve përgatita një lloj kërkimi përsa I përket anës shkencore, përse po I bëjmë këto teste, ku po arrim me këto teste dhe si është gjendja reale e shkollës. Realisht, po të referohemi këtyre matjeve dhe këtij numri, unë do të thoja që më rezulton I frikshëm. Pra nga ky numër që unë përmenda më lart, rreth 155 femra, rreth 105 meshkuj, më rezultojnë 82% tek femrat dhe 54% tek meshkujve, tek meshkujt, përsa I përket ciklit të lartë. Pra e frikshme si shifër dhe si numër, sepse dikush I mund ta ndjekë në këto momente një prind fëmijë apo shumë fëmijë që ndoshta mund të jenë të dhënë pas emisionit tuaj, mendojnë që çfarë po bëhet me ne? Çfarë po ndodh? Ku është domethënë arritja dhe ku është shtimi I kësaj dore? Dhe unë do jap konkretisht me shifra reale mbas kësaj përqindje. Si rëdhoje testeve të para që ndodhen, kemi një ulje, domethënë testi I dytë që bëhet, domethënë normalisht një afër para, duke filluar duke referuar datës 15 shtator, fillimi I shkollës. Pa. Pra kjo është harku I 4 muajve, nuk e di më kupton. Që juve I referoheni. E qartë. Dhe më rezulton tek femrat rreth 48%, tek meshkujt 52%. Çfarë rezulton? Pra, ulje e shkallës së obezitetit. Që do të thotë? Ulje në kilogram, reflektim më I shpejt, zhvillim I aftësive psikomotorike, domethënë shprehjeve lëvizore, elasticitetit, fleksibilitetit, zhdërrvjellshmërisë, domethënë lëvizshmëria është më e madhe se 4 muaj më parë. Pra janë shifra të marra fikse me nxënës me klasa, duke filluar që nga cikli I ulët, domethënë që është klasa e parë deri te klasa e 9. Të marra në total dhe më rezulton më shumë se 55% ulje e gjithë këtyre komponentëve, duke marrë parasysh dhe fazën e rritjes. Sepse kemi thënë në etapat e pubertetit kur skeleti kockor, trupi, ndërtimat e mikitrupit të njeriut merr zhvillim, normalisht nuk pranojnë ngarkesa të jashtme. Kush janë ngarkesat të jashtme? Vrapimet, hedhjet, kërcimet te normave të lejuara. Pra brenda kësaj konture me këtë lloj trajtimi, me këtë lloj plani, me këtë lloj metode që po aplikohet, duke mos rënë ndesh me ngarkesat e brendshme të rritjes së fëmijëve, ne I referohemi këtyre shifrave që unë kam marrë në vend nga e gjithë shkolla, presupozohet numri 100% është 657 nxënës të gjithë shkolla, më rezultojnë mbi 55% obez. Kur themi obez, domethënë fusim dhe gjithë ato termat që ne I përdorim, jo të dhënë fëmijë, domethënë të mbyllur, të ndrojtur, jo të shkathët, jo me karakter, domethënë të cilët marrin përsipër të kryejnë ushtrime, trajnime gjatë orës mësimit, pra domethënë I fusim të gjithë këto tipat që normalisht më rezultojnë të në këtë lloj përqindje që unë shpreha më lart. Ky ka qenë ka qenë një studim individual, do ta vazhdosh mendimin apo ka qenë një studim le të themi I cili parashikohet në aktivitetin e punës së një mësuesi të edukimit fizik. Shikoj Monad, për qenë I sinqert, kjo është përgjegjësi detyrë së cilit nga ne ta ushtroi këtë test, ta punoi, ta përpunoi, të nxjerri këto të dhëna, dhe t'ia përpiloi drejtorisë shkollës në arshivën e vet për dokumentacion apo për të përballur nesër pas nesër me një trajtim, me një trajnim, më fal, domethënë me një kurs apo me një avancim më të tetë kërkimeve shkencore për sa I përket lëndës tonë të edukimit fizik. Pra duke pasur shifrat reale, arrim të përballemi më thjesht, më lehtë me atë trajnim që ne mund të zhvillojmë fundi jo gjithë bashku, jo më individual. Po, mund të ndërhyj. Patjetër. Atëherë në programin e ri të edukimit fizik, testi fizik atletik është planifikuar 3 orë në vit, në fillim të vitit, në mes të vitit dhe në fund. Dhe çfarë ka ndodhur? Domethënë neve kemi bërë testin e dytë dhe shikojmë goxha ndryshime. Tani, neve kemi përpara librin ku janë të gjithë normat sipas grup moshave. Unë nuk them që të gjithë nxënësit I kanë kap këto norma që janë përcaktuar.
ama them që nxënësit kanë thy normat, rekordet e veta që kanë vendosë fillim të vitit dhe tanin mes. Jo të gjithë, kuptohet, por që ka goxha ndryshime, shikoj goxha ndryshime dhe gjëja që më bën më shumë, domthonjë që mund ka surprizu si mësuse, shikoj dhe nxënësit që ne i kemi me aftësitë kufizuara në shnet, për shembull të smur me zemër, kështu, shikoj një lloj nxitje nga ato, por një dëshirë të madhe, domethënë nuk duan më të trajtohen si të smur. Domethënë duan dhe ato të marrin pjesë, pavarësisht se ne kemi ato kujdesin tonë, domethënë atë ngarkesën e gjithçka, por që ky lloj testimi, domethënë, i kanë nxit shumë dëshirën, domethënë që edhe nxënësit përmirësojnë që të shtojnë aktivitetin fizik. Domethënë kjo është ka qenë një gjë shumë efektive. Unë si mësuese, domethënë që jam dhe mësuese, kam gati 25 vjet punë, shikoj një ndryshim goxha të madh. Domethënë ka qenë shumë i efektshëm ky vendosja e testit fizik atletik. Adrian, rezultatet që ju referuat pak më parë, realisht ishin të pritshme në këtë harë kohor për të cilës ne i referohemi? Shiko Monat, unë kam trajnuar dhe sportistë, dhe më thënë apo njerës, dhe më thënë individ të ndryshëm, dhe isha i bindur në të vete që me këto loj rrugë, me këto platformë, me këto loj trajnimi të këtyre fëmijëve në shkolla, dhe më thënë e prisja plotësisht këtë fenomen mjaft pozitiv dhe dashamirës përsa i përket rezultateve të nxënësve në shkollë. Ani, çfarë ka ndryshuar në programin mësimor të edukimit fizik, pasi të arrish rezultate të tilla në këtë harë kohor, sigurisht që ka një tjetër program për të arritur këtë rezultate. Shiko Monat. Që t'jemi konkret, të bëj pyetjen konkrete. E qartë, Shiko Monat, dhe ju si prind, apo Zyshlanda, apo kushdo tjetër, që mendon që fëmija apo nxënësi reagon në këtë mënyrë, ka shi këti aktiviteti masiv dhe gjërë, duhet të kuptoj diçka. Është një proces pedagogik mjaft i gjërë ndërmjet mësusit, mësimdhënjes, interpretimit, demonstrimit, reflektimit, kuptimit, do më thënë perceptimit të gjithë aftësive, senso-perceptive, do më thënë të reagimit ka shi nxënësit. Është një fenomen mjaft i gjërë. Pra nuk mund dalim dhëtë thjesht në demonstrimin e një orë mësimi dhe për të kuptuar gjithçka atë që do të ndodhi në orën e edukimit fizik. Dhe unë po të them këtë, me këto lloj testesh që ne kemi aplikuar, me këto sondazh që unë kam arritur të bëj për sa i përket të gjithë nxënësve në të gjithë disiplinat sportive, kam dalë personalisht në këtë konkluzion që efektet janë pozitive, impakti është impakti parë, sepse presupozohet kjo është eksperienca e parë, apo jo, Zyshlanda, dhe mendoj që është diçka shumë pozitive për të gjithë ne që mbulojmë këtë fushë dhe ata brezat të cilat ne rrisim gjatë kohës në punë. Pra është diçka mëse pozitive. Dhe unë të garantoj këtë, që fëmijët e sotëm, ata prindër që ne na ndjekin në këto momente, duhet të jenë të lumtur si asnjëherë tjetër. Sepse fëmija vetë sot vjen dhe atë stërvitje apo atë mësim që ai do detyron të t'ia bënte diku tjetër, fundja dhe kundrejt një pagese, sot ka mundësi ta marrë brenda këtij territori këtyre ambienteve të shkollës. Ambientet për mendimin tim janë të pranueshme. Edhe kjo është një temë vetë, të cilën mendoj që do flasim pak për terrenet, apo për didaktikën, domethënë apo për bazën materiale, e cila domethënë ka dhe kjo kohën e vet, ka dhe kjo pjesën e vet. Por ajo që më kënaq është se si, domthonë, si ka reflektuar, cili ishte impakti që ne patëm kashi këti tre orëshi të dalë tashmë në gjendje pune. Rolanda, a ka marrë lënda e edukimit fizik atë peshë që meriton në kurrikulën e përgjithshme të mësimdhënies? Po, pa tjetër që ka marrë, pa tjetër, madje dhe vetë komuniteti i prindërve, dhe më thonë, janë ndërgjegjësu shumë. Se po të më presë që një sekundë vetëm, e më beson që vinte nxënësi në klasë të 6, të mbaronte klasë të 9, dhe prindi vetë nuk kuptonte kush ishte mësuesi i edukimit fizik? Po jo, më është e thjeshtë fare. Mbaronte klasë të 9, nuk u merrte vesh kush i jepte mësim djalit fizikulturë. Pse nuk ishte i pa llogaritshëm, i pa përfillshëm fare, duhet dalë ke rëndësia dhe ke pjesa e... Që po merr lënda edukimit fizik? Absolutisht po.
Po. Ma ardhën dhe shtuja klasa 9, nuk u dinde, do dhe me këka për mësim. Është vërtet. Për të vazhduar mendimin? Po. Sigurisht ka marrë peshën e vetë, sepse ka ndryshu çdo gjë, edhe planifikimi i orës mësimit dhe mënyra e zhvillimit të orës mësimit, që për mu, do me thënë, duke fillu që nga pjesa përgatitore, që mu do më kuptojnë gjithë kolegë, do me thënë, që është pjesa përgatitore, është pjesa e nxemjes, që aty ka ndryshu shumë, që kërkon, ky lloj ndryshimi i platformës edukimit fizik, kërkon edhe bazë materiale. Gjë, përsa i përket shkollës ku unë japësim Vasilziut, bile nuk e dinë më lejo të bëj një falenderim bordit shkollës dhe drejtorisë shkollës, që janë përgjigjur thirrjes të ne time që ditën e parë që ka ardhë kjo platformë. Çfarë duhet për të zhvilluar një orë mësimi sa më efikas? Dhe të gjitha materialet që kërkon ora e mësimit janë blerë në shkollën Vasilziu nga bordi i shkollës me në krye drejtoreshën e shkollës. Të gjitha, do me thonë në mbledhjen e parë është thanë këto lekë do përdoren për nevojat e fëmijëve. Dhe unë nuk e dija në mlejo dhe du të falenderoj, sidomos komunitetin e prindërve. Pastaj, po të flasë për fëmijët, janë jashtëzakonisht lumtur, sepse jo të gjithë kanë mundësi të ndjekin sporten në mënyrë private. Dhe me thonë nga ana ekonomike, plus që prindit i ngarkojnë në përkurske, shko këtu, ndoshta dhe jashtë dëshirës, tyre ndonjëherë, por që ne nuk ngelim vetëm në atë kuadrin orës mësimit, ne zhvillojm dhe shumë aktivitete me ato kushte që kemi në shkollë. Atëherë ju keni rreth 25 vjet në mosimdhënie të edukimit fizik. Si ka ndryshuar në vite metodika e mosimdhënies në këtë lëndë, duke përfshirë edhe kohën për të cilën flasim sot? Po ka ndryshuar. Unë sa po e thash edhe më përpara, do me thonë, pjesa përgatitore, futen shumë grupe muskujsh, do me thonë, kam parasysh, nëse më kuptuat drejt, kam parasysh që nga koha ku ju filluat për herë të parë të jepni lëndën e edukimit fizik në shkolla, e gjithë këto vite për të ardhur në kohën e sotme. Pra si ka qenë edukimi fizik, më si më dhënja e kësaj lëndë në kohën ku ju keni filluar para 25 vjetës, le ta themi, dhe si është sot? Tashi, çdo kohë ka atë, si me thënë, të mirat edhe të këqijat e veta. Nëse do t'i referohemi këtyre kohërave, si rezulton? Tani, në këtë kohë, tashi, këtë piku kemi arritë, do me thënë, se ka ndryshime, më përpara ka qenë ajo periuda e tranzicionit, që s'kishtë asë një lojë bazë materiale. Kam përshtypjen atë kohë, bizet rëndë më shumë pasioni, se sa një burim i mirë fillë shkencor përsa i përket ndërtimit fiziologjik të trupit njerëzit, anatomik, grup muskujve, domethënë anës fiziologjike, domethënë ishte më tepër kam përshtypjen, domun pak e kam, nuk e kam përjetuar. Le të themi kuadrat nuk kanë munguar. Edhe kushtet më i mend palestrat kanë qenë kam përshtypjen duke qenë më tona, neve nuk kemi palestra. Domethënë ne vetë planifikojmë atë programin mos i borë në basë kursjeve të shkollës, asë unë nuk kam palesën shkollës time dhe asë anin shkollën në vetë. Normalisht nuk kemi dhe neve i përshtatemi të kursjeve të shkollës. E kuptoj, kursjeve që jemi. E arrinë dhe aty që edhe shqipot bi fëmit nuk pranojnë të rinë brënda, do me thonë, nuk po thejnë, po dhe atë shumë me zë. Ashtë normali kjo? Po tani neve dojë përshtatë. Ti mungoj shkollës një palesë? Në fakt aty ku në shkollën time nuk ka teren, nuk ka mundësi ku të ndërtohet, sepse është vetë struktura e shkollës e tillë që nuk ka mundësi as të bëhet ndonjë kançeto siç ka shkolla tjetër, nuk kanë, po ato kushte që kemi i kemi shfrytzuar. Këto janë kushtet, i kemi shfrytzuar, kemi arritë dhe rezultate në për aktivitete të ndryshme. Se mora përgjigjen realisht një pyetje pak më parë, si ka evoluar mosimdhënia e edukimit fizik ndër vite, pasi kemi rastin që kemi përballë një edukatore të edukimit fizik për 25 vjetësh. Pra si ka evoluar ndër vite? Uniforma njëherë ka qenë gjithmonë, po gjithmonë nuk ka mësues besoj fizikulture që të filloj një orë mësimi, që mos ta ketë nxënësin me uniformë, që mos interesohet që në fillim të orës mësimit për shëndetin e nxënësve, se si, do më thonë, nuk ka. Kjo ka qenë gjithmonë
primare edhe është pa diskutim. Fjala e parë përshëndetjen dhe prezanton të emën e mësimit dhe fjala do të thuash si jeni më shnet, a ndjeni gatshëm për të zhvilluarën e mësimit. Po nga pikpamja e seriozitetit zhvillimit të orës fizikulturës, si ka qenë ndër vite? Tash çdo kjo serioziteti është personal, varet se si e ka vlerësu tjetri profesionin e vet. Kjo është personal, do me thëmë, o kupto, unë... Pra eksperiencë e juaj, le të themi, se ju jeni goxha me eksperiencë në mësimdhënët e edukimit fizik. Mos harrojmë një detaj më natë, që po të ndërpres, në ditë e sotme, aktivitet fizik është mëse i vlerësuar. Pse? Nëse do të referojmë i të pak të një 10 vjeçari, askush nga ne nuk mendonte të investonte për shëndetin dhe për trupin. Pra ishin gjithë parimit ham të pim, dhe do më dhënë, këshu konceptoj jeta. Pra ka hyrë një kulturë e, ka hyrë një kulturë e. Pra duke referuar kësaj evoluimi, do më dhënë, të kalimit viteve, të kalimit jetërsimit brezave, të përparimit gjithë metodave kërkimore shkencore, ka arritur kylloj perfekcioni ku gjithë kërkojnë të investojnë në shëndet. Pra aktivitet fizik dhe dashi apo pa dashi gjithë përfshirës në shkolla dhe jashtë shkollave. Pra, kur themi jashtë shkollave, presupozohet ambientet e fitnessit, ambientet e palestrave, ambientet ku, do më thënë, apo terenet sportive, apo terenet ku mund të vrapohet, ku mund të ushtrohen, do më thënë, aktivitet fizike në natyrë. Do më thënë, e gjithë kjo është gjithë përfshirëse dhe reflekton dhe në ambientet e shkollave. Ku sot një nxënës, do më thënë, edhe pse në moshë të vogël, arrin të kuptoj që pse duhet të ushtrohem. Kjo ndodhë si redhoj që cilë në përmën dhe më lartë, i këti mirë bashkë bisedimi, i këti loj i mirë menagjimi, i këti loj ndërtimit të raporteve mësus, prinder, nxënës, dhe më dhëmë, është një loj impakti mjaft pozitiv. Pra nuk është më që... Një zinxhir mardhëni është. Absolutisht. Po ka pas momente... Unë ta përmënda nuk e dinde njëri mësus në fizikulturës. Po, ta shi dolin ndrit. Ka pas momente që edukimi fizik në shkollë bështë jo se e bonim ne, po ashtu na trajtonin ne, se hëse edukim fizik, hëse lënë djathësie, në zonë si përkushtoshin edhe prindit, o bo të marrin notat mirë, matematik, marrin këshu, do më thonë, ne zvinte me në ata kur njëri. Neve edhe kur i mvenim notën që meritonte, vinte prindit i thonte që, shiko, kjo është gjithë djeta... Se du të prishë fizkulturë. Ose fizkulturë është kjo, më kupto, kurse tani ka ndodhë komplet kundë, për indrit vinë, thot, të lutem, futen vrap, thot, futen loj, thot, a më në bëj lojra sa më që të më ka ndryshu shumë, sepse edhe vetë për indrit për ndërgjetsohen. Pa tjetër. Edhe vetë komuniteti për ndërgjetsohen, dhe më thonë, ka ndryshu shumë, dhe më thonë, tamam, sot në këtë piku kemi arrit, edukimi fizik ka marrë tamam vlerat që i takojnë. Tamam vlera që i takojnë. Po, Adrian? Shiko, Monat, është një shprehje të cilën e ndjejmë rëndomt në ambientet ndryshme, merrni topin dhe luni. Do më thënë, realisht unë po të shpjegoj që edhe kjo është, do më thënë, merrni topin, kjo lloj ore mësimi, merrni topin luni, ka, do më thënë, pozitivitetin e vetë brënda. Sepse, presupozohet, kemi një loj, po të bëjnë një analizë pak më të thellë dhe pak më teknike. Mos harrojmë që brënda një loje, ndërthurën shumë elementet, kemi të gjithë elementet tekniko-taktik, të gjithë elementet fizik të cilët ndërtojnë dëmën rritjen dhe formimin e një fëmije. Që do të thotë? Hedhjet, kërcimet, kësimet, rreth rotullimet, në nacion kret, lojrat me kam pasimet, apo lojrat me dorë, dëmën hedhjet e topit, pritjet, dëmën të gjithë të komponent bashk, ku përfshijet brënda forca, ku përfshihet brenda fleksibiliteti, elasticiteti, zhdërvjellshmëria e një fëmije, pra të gjithë këto zhvillohen brenda një loje të cilën mund ta ndërtosh në çdo lloj ambienti të shkollës. Qoftë në ambient të mbyllur, qoftë në ambient të hapur. Pra dhe kjo fjalë merrni topin dhe luni, brenda saj po ta analizosh në detaj, ka të gjitha ato komponente, gjithë ato cilësi pozitive që i shërben fëmijëve. Por sigurisht nuk mund të jetë një thënie që një profesor fizkulture e thot në çdo orë. Jo, desha... Pasi aty dalim pasaj në degradim të orës fizkulture. Shiko, mora një shembull... Shiko, mora, të lutem, më kupto, dhe ato përshë në ndjekin. Mora një shembull që në të gjithë orët e planit ton, brënda shtjellimit orës mësimit, janë të gjithë mundësit që një fëmi të zhvillohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Pra, asgjë nuk shkon dëmë. Dhe në fund fare, janë ato që unë përmënda më lartë, testet që po të referohemi brënda këtyre 4 muajve, dolem në rezultate konkrete.
do t'i bëjmë prap dhe mendoj që në fund vitit do dalim me një mesatar të shkëlqyeshme të nxënësve në shkollë. Që është vërtet një nxitet ajo dëshira nxiten, domethënë, më sot ajo ndjenja e garët, se mos pse ky ta përmirësoj dhe unë nxënësve në tilla aktivitete. Shiko, që të bëjmë edhe një analizë të shkurtër për sa i përket zhvillimit të kësaj ore mësimi. Normalisht, po ta shikosh unë cilët e aplikoj dhe në teren, do më dhënë, jashtë ambjendeve të shkollës, punën me sportistët, desha të thoja një, do më përsektoja një fakt. Po ndje një shkallë vështirësie shumë të madhe në rrasë konkret të rritjes fëmive në futbol, pra të stërvitjes futbolit. Që do të thotë, ky fëmi mu sot më vjen nga 3 orë një avë që do në aplikoj në orën e fizikulturës në shkollë. Po, dhe pa dashje, po me dashje, më duhet, me do e mos të ndroj programin servitor, që unë aplikoj në fush, sepse shoh, duke pas parasysh shenjat e lodhjes, mbi ngarkesës, janë procese që normalisht duan shumë kujdes në trajtimin, sepse kemi të bëjmë me rritje në një fëmije në mënyrë sa më të shëndetshme. Pra, ka ndikuar deri në planet tona servitore, të cilat duhet bëjmë shumë kujdes, sepse përfshihet një numër i madh seanca servitore në javë. Pra presupozohet 3 të brendshme në shkollë, 3 të jashtme, 6 normalisht duan një trajtim shumë të kujdesshëm. Për sa i përket aparatit kardiorespirator, për sa i përket vëllimit të oksigjenit, për sa i përket tendinave, artikulacioneve, rritjes eshtrave, domthonë është një proces shumë i vështirë. Duke pas parasysh që i gjithë procesi i rritjes së fëmijëve do një lloj trajtimi shumë të kujdesshëm. Sepse kemi thënë gjithmonë ngarkesat e jashtme bien ndesh me ato të brendshmet dhe problemi lind ke fëmia pastaj të cilat ai mbart dhe në vitet e mëvonshme. Për ta mbështet pak atë fjalën që pyetë si ka ndryshuar ndër vite. Un po të them një shembull, deri para të paktën 2 vjetësh kishe frikë ti thoje fëmijëve vraponi vrap let rreth fushës se dy do ngecni, domethënë vrap let jo të zhvilloj, dy do ngecni. Më merret fryma, merret kështu që sigurisht kemi bërë edhe shumë trajnime me prindër. Unë për shembull kam bërë një trajnim me prindër, lëvizja shjet, domethënë për vetë prindrit, sepse po të referohemi statistikave, flas për shkollën time, ka shumë gra të papuna. Më kupto? Për vetë prindrit, domethënë se jo të gjitha kanë mundësi të shkojnë nëpër palestra, atëherë ku do ta zhvillojmë shëtitjet natyrë, e të tjera forma. Do më thonë, ne kemi fillu prim e komunitetin. Kemi ndërgjecu komunitetin. E prindërve, që kanë diku dhe ke fëmijë. Sot, për shembull, nuk ndodhë që ti them një fëmijë vraponi me vrap plek. Dhe mos ketë mundësi të vrapoj. Për kundra zi do t'i bëj gjithë ushtrimet. Për kundra zi do t'i bëj. Do më thonë, për mu ka qenë shumë efikas kjo vendosja e 3 orshit, unë si mësuse do më thonë, për e ndjej edhe me fëmijë. Është e qartë. Adrian, nga eksperiencia juaj gjatë kësaj kohe, a mund ta themi se tashmë brezi shkollor, pra brezi i ri shkollor, ka një qasje tjetër ndaj kulturës fizike? Dalim dot në këtë përfundim? Mendoj që po. E them këtë me bindje, e them me fakte, me argumenta të cilat i përmenda dhe më lart të renditura në atë mënyrë të cilët i kemi marrë nga tereni. Pra ato që morëm teren, sot i servirëm këtu studio, për gjithë dhe që na ndjekin këto momente, që mendoj që është pozitive për fëmijët e tyre. Pra ka një impakt të jashtëzakonshëm. Sot t'i bëjmë një test kujdo fëmije në ambjendet shkollore, përsa i përket nivelit të intelektit të formimit të edukimit fizik, mendoj dhe gjykoj që është në gjendje të reflektoj kashi pytjeve që përmban mosha e ti. Palun, po t'jap një shemull, neve futëm futbolin për vajza viti parë me programin e ri, gjo që arritën rezultate, për shemull, ani arriti dhe në vendin e dytë, në shkolla, në shkolla, po në shkolla, neve futëm program mësimor, futbolin për vajza dhe arritëm goxha rezultate, ani arritin dhe në vend dytë. E preku shumë mirë zysha, gjithë rastin të shprej diqka, në mjet studios ju e këtu, kushdo nga ne që përfaqësojmë këtë degë, këtë lëndë, është një gjendje të kuptoj që sa procesi vështirë është gjetja e talentave në shkollë, apo atyre vajzave që kanë prirje
për ta goditur topin, sepse normalisht etapat vazhdojnë dhe janë pafund. Normalisht, normalisht. Apo që kanë dëshirë të vrapojnë mbas topit. Është një proces jashtëzakonisht i vështirë. Gjetja, evidentimi, seleksionimi, njoftimi, drejtimi përsa i përket menaxhimit të grupit apo të klasës për t'i çuar drejt në kampionat. Orientimin, hapësirën kohë me fushën, me topin, përshtatjen loj dhe ti çosh, tarish i çosh deri në finale, ma merr mendja që është një arritje në vete. Aq më tepër edhe për ekipin fitues, që domthonë dua ti uroj me kënaqësinë të madhe. Po, më fal, edhe të mendosh që kjo zhvillohet jo brenda, jo vetëm jo në ambientet e shkollës, por supozohet në qark në mas orës mësimit, domethënë për te orës mësimit, për te orës mësimit, për te orës mësimit, me talente do të punosh për te orës mësimit, në orë mësimit. Për ta zhvilluar ora mësimit është e barabartë për gjithë, me talente do punosh për te orës mësimit. Është edhe një satisfaksion, një kënaqësi personale, normalisht, për të marrë pjesë sa më mirë, për të përfaqësuar sa më denjësisht, për të fituar një kupë, një trofe, një kampionat, duhet të punosh jashtë orës. Pra, domethënë vlen kjo për të përmendur. Nuk mund mjaftohesh dot, sado që përmendëm më lart 3 orë në javë. Kjo shërben për mirëqenie, për një qasje të mësimi është e barabartë për gjithë. Po presupozohet për të fituar rezultate. Do një tjetër impenjim. Absolutisht, do një tjetër impenjim që bëhet mas orës mësimit, bëhet ditë shtune, po kemi ardhe ditë diele. Absolutisht për të qenë pjesë. Është vërtet, Adrian. Dhe fakte tregojnë që arritëm të fitojmë, të shkojmë deri në finale. Domethënë kjo është shumë domethënëse. Herë të parë që e futëm futbollin për vajza dhe unë shikoj edhe në shkollën time një dashuri të papame për futbollin vajzat. Domethënë nuk e di u pse. Ka qenë një pasion i fshehur. Shumë për vajzat, shumë. Shpresojmë që të zhvillohet edhe ky sport në qytetin tonë. Është kriju ekipi i futbollit të vajzave në Durrës. Mbas zhvillimit të kampionatit shkollave në aktivitetet kombëtare. Është kriju ekipi. Bon se janë hapet e para dhe rezultatet janë pak jo të kushti se çfarë, por gjithsesi ajo që është më e rëndësishme është pjesëmarrja dhe krijimi i një ekipi femrash. Dhe, Monad, të lutem më lë të ndërpres një sekond, përsa i përket disiplinave të ndryshme të cilat unë kam marrë në shkollën time, në sportet me dorë dhe me këmbë, përsa i përket futbolit, më duhet të them që nga klasa 6 e deri në klasa 9, përsa i përket dëshirës aftësive, dëshirës për të punuar, përsa i përket djemve, më rezulton me 80% nga klasa 6 deri në klasa 9 dhe ke femrat fatkesisht një përqindje shumë e vogël, afro 10%. Pra, do të mungon dëshira, mungon pjesëmarrja e futbollit të vajzave në ambientet shkollore. Dhe në bazë të këtyre statistikave referohem dhe pjesëmarrjes, e cila ishte shumë e vështirë, do të munduam me do e mos që t'i gjenim ato vajza, të cilat përfaqësuam dhe fituam diçka. Pra, do të thonë nga hiçi arritëm në këtë pikë. Fakti ishte që unë këtë e kam të evidentuar dhe në dokumentacionin që kam për katës për sa i përket shkollës. Zbatimi flas në raport me djemtë, sepse djemtë kanë një dëshirë. Patjetër kanë një çështje tjetër në futboll. Absolutisht. Si për herë të parë që u futën program ishte goxha me rezultat. Mund ta evidentoj me përqindje, domethënë sa vetë numri është fare i pakët. Pa diskutim. Si për herë të parë ishte goxha. Që mos zgjatemi Adrian po te kjo çështje, do të thoja zbatimi korrekt dhe rigoroz i strategjisë së re për sportin në shkolla është i lidhur ngusht me terrenet sportive që gjenden në to. Atëherë, për të folur në përgjësi dhe pastaj në veçantin në shkollat që ju përfajsoni, me që terene përbalen në nxënësit? Atëherë, për të qeni sinqert në qytetin e Durrësit me kontaktet, njofjet dhe preket që kam përsa i përket tereneve, realisht mungon një lloj investimi, do të thoja, gjithë përfshirës. Pra, kur them gjithë përfshirës, janë një sër zërash, një sër elementesh, një sër komponentesh që plotësojnë orën edukimit fizik të mirë fillt. Pra, e themi këte, do më dhënë që gjithë shka të jetë okej në këtë drejtim. Pra, këtu është, do më dhënë, pisa me male, bara me male, ose arkitekti në rasin kretë është mësuesi i edukimit fizik, i cili brënda atyre kushteve që ka, prodhon dhe mundohet të shpreh atë aftësi apo atë dije që ka apo atë plan të realizojë nëpërmjet atyre kushteve që ka. Por për sa i përket shkollave të ndryshme, po t'i kapim në veçanti. Jo, në veçanti do flisni për shkollën tuaj. Për shkollën aktualisht shumë konkretisht shkollën tuaj.
Momentalisht shkollën që unë punoj kemi të bëjmë rreth 5 terene sportive. Që do të thotë një fush mini futbolli, kalçeto, një fush basketbolli me përmasa të rriturve, dy fusha basketbolli me përmasa për fëmijët ciklit ulët dhe të improvizuara këto dhe në fusha voleybolli, sepse normalisht kur kemi të bëjmë një fush basketbolli, mund të punojmë fare lirshëm një fush voleybolli. Po, normalisht përsa i përket kanë qenë këto kushte? Realisht kanë qenë me ndihmën e komunitetit, me ndihmën, domethënë me ato dëshirën bordin e shkollës, domethënë cilët edhe ata domethënë duhen falënderuar për gëzuar për këtë me drejtoreshën krye. Mendoj që kemi bërë diçka të mirë, të paktën për sa i përket atij territori. Po, mirëmbajtja është pjesa jona absolutisht detyra direkte e mësuesit lëndës dhe kam përshtypjen se nxënësit kanë qenë pro kësaj të ndihme. Brenda shkollës tuaj, normalisht juve ju mungojnë në ambientet e një palestre. Apo jo? Shikon monat... Si e zhvillon e orientimin në dimër? Pra, jo, unë jam partizani pro forcës funksionale dhe këtë arrita bëj shumë mirë në ambientet të një klase e cila, domethënë, është improvizuar në palestrë. Gjatë këtyre, besoj këti muaj mund të mbyllim dhe ato detaje që për të aplotësuar në fjallën palestrë të mirë fillt, përsa i përket bazës materiale, tapete gjimnastikor, apo disa detaje që domethënë përbën një sallë force, dhe mendoj që është optimale përsa i përket të fëmijëve. Ku mund zhvillohen, domethënë një orë mësimi, sepse për sa vështirë. Kushtet vështira atmosferike jashtë, gjithmonë flitet për dimrin. Po vjen gjithë vitin shije, mendoj ato 2-3 orë mësimi, mendoj që mund t'i punojmë aty, po e përgjithshmja është që terrenet janë të mjaftueshme. Në shkollën tuaj me çteren e përballen nxënësit? Atëherë unë kemi një fush basketbolli, brenda fushës basketbollit. E keni përshtatur edhe si për voleybol, kemi edhe një mini fush të vogël, gjys mini fushë e fare basketbolli me një kosh. A janë të mjaftueshme dhe të përshtatshme për zhvilluar një orë normale në shkollë e vogël, më kuto brenda kësaj fushe bëjmë dhe futbollin, brenda kësaj fushe bëjmë dhe handbollin, unë duhet të thënë këtu. Tash terrenet këto janë dhe unë nuk mund vit të them që unë nuk kam terrene për gjitha. Unë jam përshtat aty lloj terreni që kam. Këto jam përshtat kushteve të shkollës. Do nuk mund të dal, nuk ka ndodhur kur që dal ti them fëmijëve që shikon neve nuk kemi fushë handbolli. Unë e kam përshtat vet fushën e handbollit. Kam bërë dy porta lëvise. Gjitha, domethënë do punoj me këto terrene që kemi. Kjo ndodh shumë suzëve tjere. Me këto terene që kemi. Këta janë mundësit. Do t'i përshtatemi tereneve. Neve kemi shumë mundësi, do me thonë. Edhe, si ku me një bazë materialet vogël, do t'a demonstrojmë, do t'a... Mësuzit do t'i gjenë 100 mënyra, por t'a bërë në mësimit. Sigurisht, po problemi është, ajo që pëthem është që të zhvillohet një orë mësimi në kushte sa më të mira. Në shkollën time nuk ka mundësi, unë ta thash që ndërtohet një palesë, nuk ekziston, jo se nuk është investuar, po nuk ka. Është fjala vetëm tek palestra, fjala është tek ambientet e terrenit sportive përreth. Me të vizuar janë të mirë mbajtura, shumë mirë, do me thonë ne i bëjmë dytë... Pa të pranushme për të... Po, janë të pranushme. Ka që një projekt i bashkisë së Durrësit për rehabilitimin e tereneve sportive në 4 shkolla të qytetit. Shkollat tuaja kanë qënë pjesë e këti projekti? Normalisht? Jo, realisht shkolla dhe cilën unë... Shkolla në Tereza? Jo, absolutisht. Asë shkolla nuk ka qënë se nuk kanë mundësi ku ta bëjë. Mendoj unë, nuk kanë se para disa vite shumë mundun, dhe më dhe që kur bënë në disa shkollat ja ka qenë edhe njëherë për para disa vite, po nuk kanë mundësi. Kështë unë jam për 7 kushteve që kam, dhe edhe ma të teren sportiv, kam arrit rezultate, kam fitu dhe qmime dyta, qmime treta, po kam fitu, për në të ten. Njëri u do i për 7 ati tereni që ke, kjo është tereni, sigurisht, por jo të mos kërkojmë kushte më të mira. Se pasaj dalim tek koha që kemi qenë më përpara edhe koha të ish diktaturës që ti përshtatemi vendit ku jemi. Nga ajo që unë mendoj, mungesa me do e mos e bazës materiale është më tepër e theksuar se sa mungesa tereneve. Sepse duke pas bazë materiale, mund të ndërtosh atë orë mësimi në ato ambjente që në kemi, që përmendimit im janë të mjaftushme. Sëpse për sopëzohet janë shkollat shumë vjeqare. Aty kanë dalë gjithë të mbreza. Ma di dhe sportistë të ekipit komtarë. Nga shkollat cilë të më jam.
tani, domethënë, e vetmja që mungon është baza materiale. Unë personalisht e kam siguruar nxënësve nëpërmjet komunitetit, bordit apo edhe vetë personalisht dhe ndihemi i realizuar në këtë drejtim. Pra nuk diskutohet për baza materiale. Mos tendë që për vitin tjetër, se këtë vit po e po. Pra, domethënë, të paktën jam i ndërgjegjshëm dhe jam i qetë për sa i përket plotësimit të asaj mangësie që në shkollë mungonte. Baza materiale në rastin konkret është e gjitha. Dhe fëmijët kur dalin mendoj që ndihen të realizuar për ato orë mësimi që kanë. Qoftë lojrat me dorë, qoftë disiplinat ndryshme sportive, atletik, gimnastik, aktivitetet që gjithë bëjmë masorëve të mësimit. Po absolutisht po. Folët pak më pak. Dhe fakti tregon që gjatë gjithë këtyre viteve kemi pasqyruar me traditën e shkollës, domethënë në mënyrën më të mirë të mundshme. Me aktivitete, me kupa, me trofe, me të cilat kemi vazhduar punën që na lan normalisht. Folët pak më parë për futin e futbollit të femrave në shkollat tuaja. Do të thoja shkollat, do të gjithë shkollat e qytetit. Gjithë programet. Do të thoja që po disiplinat e tjera sportive, ka qenë një projekt, mos gaboj, për futin e disa disiplinave sportive në shkolla, si që ka qenë në futboli, shahu, qëfar është bërë në këtë drejtim? Shiko, përsa i përket aktiviteteve janë, biles ma tje mund të themë dhe një fakt. Jo aktiviteteve që zhvilloni, futin së disiplinave sportive, si që ka qenë klasat sportive, pra shiko, të profilizuara. Të lutëm të korrigjoj diçka këtu. I gjithë kjo platformë, i gjithë kjo ndryshim i lëndës tonë, presupozohet klasat sportive. Sepse nëse do të ngrenim klasat sportive ose do të ngrenin, mendoj që sot tendenca e fëmijëve, të paktën nga eksperjenca dhe private, personale, është të e të gjithëve drejt futbollit. Më thua një prind që nuk don ta çojë fëmijën vetëm në futboll. Pra të gjithë thonë fëmija im është talent, fëmija im do shkoj dhe kam përshtypjen do bënde një anomali, një lloj dyndje e pazakont për sa i përket klasave sportive. Dhe me të gjithë këto aktivitete, përfshi këtu qendrën kulturore të fëmijëve, përfshi këtu Federatën Shqiptare të Futbollit, sepse presupozohet kampionati i futbollit femrave, ideatore ose më mirë truri i këtij aktiviteti ishte zyra Renale Durrësit, e cila bashkëpunimi me Federatën Shqiptare të Futbollit e realizoi këtë me të gjithë shkollat e tona. Dakor? Pra, e gjitha kjo nënkupton klasat sportive. Pra, dhe rasti i kampionatit shahut, i cili u zhvillua pranë palët kulturës, absolutisht, shkolla të cilën unë prajsoj, arriti të fitonte vendin e parë në vajza. Për vajza. Pra, kategoria e femrave, arriti të fitonte një kupë vendin e parë. Pra, ndihemi të realizuar dhe në këtë disiplinë, sepse domethënë presupozohet shahu është një sport inteligjent dhe do një përkushtim të jashtëzakonshëm dhe në menaxhim kohe. A ka një monitorim? Po, detyra jo të lutem, më falë, detyra jo në konkrete si mësuës është që atë tabel, dhe më dhënë atë fushau, t'ja plotsoj nëzënzve me mundësit që kemi. Pra, në shkolla tona gjënden. Neve zhvillojmë kampionatet e shaut, brënda shkollës. Dhe për pjesëmarrjen që bëm të këpalati kulturës, ne këshim bërë një seleksionim në shkollë. Pra, ishin evidentuar talentet, ndërmjet njëri tjetrit. Sepse nuk mund të merrim dot pjesë me përfaqësuar me më të mirë. Ato bravo shumë bukur dhe morën pjesë cilët na përfaqësuan dhe me një nuk e kemi në program mosimor, por ne zhvillojmë kampionatin e shahut brenda shkollës. Edhe po të vesh re në kampionat shah, nuk e di tek shkolla jote, unë shikoj në zonat që ndoshta që nuk janë shumë të mirë me mësimin, ama janë talent shah. Më thon kjo është meqense ishim tek aktiviteti i shahut me që ra fjala këtu. Si është bashkëpunimi juaj me qendrën kulturore të fëmijëve, pasi është ajo iniciatorja e shumë aktiviteteve që bëhen në qytetin tonë. Vetëm në muajin janar janë bërë dy aktivitete dhe pritet aktiviteti tjetër që do të jetë kampionati i pingpongut. Si është ky bashkëpunim, Adrian? Shikoj monat, aktivitetet nga qendra kulturore e fëmijëve nuk kanë munguar. Bën çdo muaj, domethënë rregullisht, nuk aplikohen. Por ajo që do të thoja unë, domethënë jam pak skeptik për sa i përket këtij mendimi, domethënë cilët ato mundohen të normalisht qendra kulturore e fëmijëve pa mësues të fizikulturës të gjithë qarkut dursit nuk do të funksiononte dhe pa pjesëmarrjen e nxënësve, sepse është puna jonë që ne punojmë terren, të cilat ne përfaqësojmë qendrën kulturore të fëmijëve.
Dhe fatkeqësisht, më duhet ta them këtë nga kjo studio, të shoh një lloj vlerësimi subjektiv për sa I përket rezultateve apo nxënësve që ne marrim pjesë. Aq më tepër që për një mësues që është I detyruar të qëndrojë dhe jashtë orarit të punës atje të shkojë të marrë pjesë në ato aktivitet, po të them këtë që një lloj vlerësimi pa imagjinueshëm. Personalisht nuk kam dëgjuar një mësues që të falenderohet për nuk personalisht jam I arrir në fushën time, nuk kam nevojë as për certifikata, as për domethënë fasada, as për asnjë lloj, por domethënë më vjen pak si thosh, ndiem jo mirë kur shoh kolegët mi janë në prag të 20 vjeçarit, domethënë në prag të provimeve të kualifikimit dhe mendoj që ato kredite që normalisht nuk vlen fare që marrim mund të vlerësohen një ditë edhe nga qendra kulturore e fëmijëve për akreditim të këtyre mësuesve, për rezultatet që këto kanë. Nuk e di, domethënë nuk kuptoj. Ka muhabetin këtu. Po, ju ke drejtë. E ka këtu, nuk e di në plas gabim. Po. E zem, shkolla e Anit zuri vend të dytë në futboll, edhe mori një fletë për këtë vend deri. Mirënjohje, monaz nuk. Ekipi shkollës. Atëherë thot, pse mos të marr një fletë mirënjohje edhe mësuesi që e përgatit këtë ekip? Jo personalisht, jo, mëna të shikosh. Jo për ty, për gjithë, edhe un kam zënë vende, për gjithë mësuesit, për gjithë kolegët ton. Futbollin e femrave e përfaqëson, sepse për sopozot në shkollë është një mësues që punon me djem dhe një me vajzat. Normalisht takon dhe mësuesit në fjalë. Kushdo qoftë. E thash më lart përpara se un të shpreha këtë mendim, personalisht vet, domethënë nuk kam ose çfarë të kërkoj. Por për sa I përket këtyre krediteve, të cilët mësuesët shkojnë dhe me keqardhje e them në ambiente të ndryshme me apo jo prezent, të cilat un nuk është momenti këtu për t'i bërë publike, i marrin këto dhe nuk din ç'a marrin, sepse për mësuesët e fizikulturës I dashur monat nuk ka asnjë lloj trajnimi për sa I përket këtyre agjencive. Nuk kanë të bëjnë me profilin e fizikulturës. Ta sqarojmë pak. Ato mund të jenë të qartë për ta sqaruar. Do të thoja se I takon krediteve të një mësuesi, kjo qëndron. Por një certifikat mësuesi, më falni, që ta mbyll logjikën që po thoja, një mësues për të marrë një certifikat besoj se nuk e ka domosdoshme. Është më tepër ka tjetër impakt nxënësi fitues sesa një mësues që ka përgatitur. Jo monad, shiko ku e kisha thelbin. Nuk e di, nëse në një perspektivë për kreditet jam shiko shiko në një perspektivë. Këto arritje, këto kualifikime, këto trofe të fituara apo këto ky kontribut I dhëm mund ta akreditohen më monad. Më kupton tash? Jo, nuk jam. Ideja është kjo që këto mësues apo jo zysha, domethënë këto mësues të certifikatat, të njihet këtij mësuesi ky lloj kontributi dhe të plotësoj një farë krediti. Pse si është realiteti? Realiteti është kështu. Atëherë çdo mësues, jo vetëm I edukimit fizik, të gjithë lëndëve duhet të marrë 6 kredite në vit. Që duhet të trajnohen për tema të ndryshme në lidhje me procesin e mesëmdhënies. Çfarë ndodh? Ne mësues të edukimit fizik nuk gjejmë temat që na përshtaten lëndës tonë. Neve detyrohemi I bëjmë këto trajnime, paguim dhe lek, I marrim dhe certifikata. Në fakt ku I bëni këto? Në pra agjenci të akredituara që nga Ministria e Arsimit. Okej, po nuk gjejmë tema që na përshtaten lëndës tonë. Ndërkohë që mësuesit e tjerë gjejnë, gjithashtu neve trajnohemi kot. Domethënë neve vetëm ajo që na mungon është që ne të trajnohemi për temat që I përkasin lëndës tonë. Unë bile këtë ja kam grejt edhe kur... Si është menduar kjo nga drejtuesit? Atëres unë këtë e kam grejt kur paraqiti platformën zëvëns ministri I arsimit këtu në Durrës, I arsimit dhe sportit që mblodhi gjithësu, ja kam paraqit këtë jam grejt, dhe me thonë, dhe si ka qenë në reagimi ti? Edhe më ka thonë që vitin e ardhshëm, pa tjetër, dhe me thonë që do trajnoni në temat që ju përkasin lëndëve tuaja, do me thonë. Pa tjetër që do trajnome, e mori shënim. Kjo është, do me thonë, problem shqetsus, edhe me kolegë tjerë, kur takomi, është që ne trajnomi kokë. Shkoj unë trajnim hartimi mini testit, që farë më duhet mu mini testit? Dhe ideja e Adrianit besoj si ishe shumë me vënd, kur tha që pjesmarje në shumë aktivitete, nuk mund të cilësohet edhe si pjesë eksperiencës dhe një trajnim? Po absolutisht po, është afër mendjes.
Sepse që puni është kolosale dhe ato që në praktikë sot mund na akreditohen dhe të ndjehemi, domthonë të marrim ato kreditë të nevojshme që na duhen vit. Normalisht, mos e normale apo jo s'ka. Sa aktivitete bën një mësues i edukimit fizik, një mësues i një lëndë tjetër nuk i bën as për 2-3 vjet. Të gjithë si ne, kolegët tanë, të gjithë ku janë, ore, të gjithë ato nxënës të talentu punojnë jashtë orës mësimit, nuk mund të punosh me nxënësin e talentu. Brenda orës mësimit janë gjithë barabart. Normalisht, do ta zhvillosh orën mësimit për gjithë. Do ta zhvillosh, ama jashtë kuadrit mësimor ka ato nxënës talentu i përgatisin këto mësues. Unë ky gjithë kolegët tanë. Edhe normalisht ka shumë fëmijë talentu. Ka fëmijë të talentuar që megjithmonë kërkohet investim. Ka fëmijë talentuar. Unë kampionatin e tenisit, jo më, po gjithve ju ka bërë përshtypje, një djalë në klasë 6 shkollën time, luajti tenis, arriti deri në vendin e 4, se po si luajti, pa e prek ka luajt në kompjuter, dhe shkon e lunë fushës, arrin vend 4, do me thonë, me në qarë talenti, qarë refleksë absolute, për herë parë që prek raketën, sepse thjesht kishte luajt kompjuter. Ishte një lojë që e donte shumë kompjuter dhe zën vend 4. Ama këtë nuk ta zhvilloi këtë sport, se në shkollë jo. Privatisht është kushton shumë se u takova me tjetrin, i thashë unë shikoj, është talent, çoje e kam thënë tha nuk i përgjigjem dot, sepse është goxha i shtrenjtë kursi. Sigurisht. E në shkollë nuk ka mundësi, domethënë ky është fëmijë talent. Pozitive është që Zysha ka evidentuar, e ka hequr nga kompjuteri dhe e ka servirur në fush. Dhe kjo nuk është pak. kjo është pozitive në këtë mes. Adrian, me qënëse jemi dhe në minutat e fundit të emisionit, pyetja fundit ka të bëjmë me faktin që terenet sportive, ati ku janë të përshtatshme, brënda teritorit të shkollave, a mund të jenë të shfrytëzueshme edhe për komunitetin? A ka ndonjë projekt se është folur dhe për këtë pjesë? Po. Shiko, Monad, unë jam... Me çfarë pike jemi, le ta themi? Pro dhe partizani sportit për të gjithë. Normalisht, përderisa terenet janë, këto që janë, të përmendëm dhe më lartë, pse jo mos të jenë dhe pjesë e gjithë komunitetit prindër mësues nxënës. Njithen aktivitetet tila janë zhvilluar, do më dhënë, ma dje në shkollat ndryshme në Durrës, kujtoj këtu na Infrashrin, e cila, do më dhënë, aplikon gjithmonë aktivitetet tila, si është disiplina e volejbolit, prindër mësues, të cilët do të realizohet një... Do të krijohet më shumë masivitet. Po. Duke shfrytzuar terrenet sportive. Gjithë përfshirës absolutisht në shkolla. Dhe mendoj që në gjatë kohëve të vazhdimshme dhe mund të zhvillohet, mund të marrë për masa të mëdha. Shkolla ndihmon komunitetit patjetër. Patjetër dhe kjo ndodh. Bile shtunë zakonisht se duke qenë se në shkollat tona bëhet mësim dhe mazdite, më kupto, dhe bëjmë mazdite lëndën e edukimit fizik dhe fillore, kjo ndodhë shtunë e djelë, po e shfrytëzojnë, bëjt edhe fëmijët e shkollës, vinë luin me klasa, vinë të lagjes, të jenë të organizuar, vinë të lagjes, luin basketbol. Të arrim të bëjmë këto terenet të shfrytëzueshme, sepse realisht duhet a themi, terenet cilësore ne i kemi me pakicë, jo vetëm Durrës, por në çdo rreth të Shqipërisë mungojnë terrene cilësore. Shiko, ajo ky është fakt që ne vojmë prej vitesh. Dhe nëse kemi terrene sportive cilësore në shkolla, pse mos i shfrytëzojmë? Shiko, ajo pjesë pastaj është e problemi i mirëmbajtjes. Sepse duke punuar, duke konsumuar normalisht duhet vënë dorë mirëmbajtje dhe mendoj që për sa i përket shfrytëzimit nga ana nxënësve është tetë maksimumit, mundshëm. Dhe për sa i përket pjesëmarrjes gjithë përfshirjes prindërve, mësuesve, nxënësve, ndoshta një hap tjetër për sa i përket zhvillimit masiv të sportit për gjithë, që cilën mund edhe ta prekim, po duke pas parasysh dhe faktorin kohë e cila na kushton këtë. Sigurisht, ndoshta për tema të tjera dhe për zhvillimin dhe implementimin e kësaj platforme, ndoshta me kohë do të kemi rastin për ta diskutuar sërish dhe për të dalë edhe një konkluzion edhe më të sakt nëse sa e efektshme ishte dhe a do të vazhdoj zbatimi i saj me këtë seriozitet që ka nisur. Pasi edhe kjo është pak e shumë gjëra nisin dhe lihen për gjysëm, siç ka ndodhur edhe me raste tjera. Nuk është... Shiko, unë do të përgëzoja Monat për sa i përket sensibilizimit nga këto studio me këtë lloj tema është kaq interesante të gjithë opinionit të gjithë faktorëve, të gjithë zërave, të gjithë opinionit të cilët
transmetojmë nga kjo studio, i transmetojmë idet dhe mendimet për këtë lëndë. Sepse duke pas parasysh masivizimin maksimal, disiplinimin, që do të thotë, që ke, dëmën, po të referohemi prezencës fëmijës në shkollë, uniforma, etika, dëmën, mënyra e cilurit, janë gjitha bashkë që të qojnë ke mirë menaxhimi i një shkolle apo mirë orientimi i një nxënësi si kashi ideve të edukimit fizik, të mësimdhënies dhe gjithë përfshirja këtyre në orët e mësimit. Është goxha pozitive. Pra, domethënë është një mundësi që domethënë edhe ju duheni përgëzuar në veçanti për këtë lloj sensibilizimi që i bëni nga këto studio të mrekullueshme të falenderoj qytetit. Faleminderit. Do sa sepse dhe ai dhe ai jam i bindur, domethënë e them këtë me konsiencë plot. Prekim direkt fëmijë. Prekim direkt dhe ai prind qytetar që na ndjek në këtë moment. Domethënë kur i del fëmia për në shkollë dhe jo i rregullt pa uniformën, uniformë presupozohet një bluzë bardhë thjesht, dakor? Me atë veshje që përmbush gjithë misionin e një nxënësi shëmbullor për të mësuar në shkollë. Se dhe kjo është një problem vete. Tem vete, patjetër. Absolutisht më po, mund të shkosh dot në shkollë, sigurisht model çtitje. Apo po bën kemi të bëjmë lloj-lloj, pra të gjithë këto komponentë, domthonë të gjithë këto zëra ne na bëjnë që të ndihemi të qetë dhe komod në punën tonë. Kjo është e vërtet, pasi puna dhe juaj në këtë aspekt ka të bëjë direkt me shëndetin e rinisë shkollore. Është vërtetuar se një euro e investuar në edukimin fizik dhe sport është e barabartë me 3 euro të investuara në shëndetësi. Është një përfundim që nuk jam nxjerr as unë, jam në dinjitë të specialistëve tan, është një studim që është bërë në jashtë kufive të Shqipërisë. Pra, është plotësisht e vërtetë. Jam në dinjitë. Dhe nëse kemi mundësi, hajde ta bëjmë. Pasi nuk është pak të largosh fëmijët nga kompjuteri, nga PlayStation-i apo nga kafenet dhe ti përqasin drejt sportit. Atëherë këtu kemi arritur në fund të këtij emisioni, të nderuar televizionistë, kemi diskutuar në këtë emision për platformën e re Sporti në shkolla dhe zbatimin e tij në praktik. Gjerasin të falenderoj edhe njëherë dy mësuesit dhe kuadrot e edukimit fizik, zonjën Rolanda Meçaj, faleminderit Rolanda, të falenderoj për praninë në këtë studio, si dhe Adrian Dedjan, mësues i edukimit fizik dhe kuadrën në këtë specialitet. Faleminderit Adrian. Faleminderit Monad. Të falenderoj gjithashtu edhe unë për këtë temë me kaq vlerë. Të nderuar televizionistë, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.